Ministri Edi Rama ka mbledhur sot kabinetin qeveritar në qytetin e Tepelenës. Takimi nuk është një mbledhje e rregullt qeverie me vendime, por takime formale ku pritet analizohet puna dhe performanca e çdo ministrie. Kreu i qeverisë ka ndarë në Facebook disa foto nga mbledhja që është duke bërë me ministrat në Tepelen. Reflektime dhe qarkullim mendimesh e idesh në prag të një sezoni të ri, reformimesh dhe vet informimi, reformimi shkroi Rama ndër të tjera në rrjetin e tij social Facebook. Gazetari Euronews, korespondenti Blerim Gore, ka ndjekur nga afër mbledhjen e qeverisë. Për të mësuar më shumë, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Blerim, përshëndes. Çfarë ke mundur të mësosh nga mbledhja e qeverisë? Po, përshëndetje. Aktualisht ende në këto minuta vazhdon mbledhja e kabinetit qeveritar në drejtimin e kryeministit Edi Rama, ashtu siç e theksua dhe juve, mbledhja ka nisur prej orës 12:00. Duke pasur, duke regjistruar disa ndërprerje thjesht për pushim nga ministrat për të vazhduar edhe gjatë orëve të mbasdites. Deri tani nuk ka pasur një komunikim me median, pa jo që bete ditur si pas burimeve në takim dhe si që ka publikuar dhe kryeministri Rama në Facebook, duket se kjo mbledhje do të jetë mesaj për reformim dhe vetë reformim ka theksuar ai në periudën e vazhdim. Kemi parasysh shtu që aktualisht një pjesë e ministrave ka bërë një rezume të punës së zhvilluar për gjatë këtij viti, pra një pjesë të një përmbledhje të punës së zhvilluar për gjatë këtij viti në lidhje me drejtimin e ministrive për kace. Janë disa ministrat cilat e kanë zhvilluar këtë analizë, duhet kemi parasysh që mbledhja do të vazhdojë edhe gjatë ditës së nesërme. Pra, ministrat që kanë vijuar gjatë ditës së sotme dhe një pjesë e kabinetit qeveritar do të vazhdojë të bëjë këtë analizë gjatë ditës së nesërme. Ajo çfarë e bën të rëndësishme këtë mbledhje është se ajo vjen fill pas asamblesë së përgjithshme, mbledhjes së asamblesë së përgjithshme të Partisë Socialiste, ku kemi pasur një ndryshim të sekretariatit dhe drejtuesi i Partisë Socialiste, pa kryetari i Partisë Socialiste, një herë se edhe kryeministri Edi Rama ka dhënë mesazhin për një përvendime të rëndësishme në mbledhjen e Tepelenës dhe ashtu siç e ka theksuar ai në postimin e përpara disa orëve në Facebook, duket se këto vendime kanë të bëjnë me reformimin dhe vetë reformimin e kabinetit qeveritar gjatë shtatorit, po pse jo edhe të Partisë Socialiste në kongresin e jashtëzakonshëm të kësaj vjeshte. Pra duket se kabineti qeveritar dhe Partia Socialiste në vetvete do të jetë në një reformim dhe vetë reformim të vazhdueshëm, ka thënë kryeministri Edi Rama. Po, Blerim, the pak më parë ka pasur edhe shkëputje pushime të herpasershme. Ke mundur që të marrësh ndonjë deklaratë nga ministrat në lidhje me këtë mbledhje apo ka qenë gjithçka hermetike? Le të mos përdorim termin hermetike, duket se gjithçka nuk është planifikuar një komunikim me median ose me gazetarët edhe kolegët e pranishëm që janë ende në mjediset e jashtme të resortit turistik, po këmbullim të marrim informacione, po duket se kontaktet me ministrat në lidhje me gazetarët, duket se nuk është parashikuar një intervistë, nuk kanë parashikuar intervista ose deklarime me median, duke ja lënë gjithë protagonizmit kryeministit Edi Rama nëpërmjet komunikimeve të tij. Duhet kemi parasysh se zoti Rama ka hedhur edhe një postim të dytë në Facebook, ku nëpërmjet ujit të Tepelenës uron për një sezon të mbar turistik në këtë zonë. Është vërtet. Po, Blerim, kjo përsa i përket ditës së sotme. Po, kjo përsa i përket ditës së sotme, nuk e di, është zbardhur tashmë agjenda e ditës së nesërme, si do zhvillohet ajo apo do të jetë e njëjta gjë? Me sa duket, nuk kemi një agendë zyrtare, sepse vetë takimi është një takim jo formal, pra nuk kemi një agendë zyrtare, gjithçka ishte lënë komunikimit të vazhdueshëm me ministrat, publikimit të punës të tyre dhe në fund, ndoshta jo në këtë takim, po me sa duket gjatë periudës së shtatorit, do kemi një reflektim të ministrave dhe vetë kryeministit Edi Rama në lidhje me ndryshime ose jo të mundshme në qeveri, po pse jo edhe në Partinë Socialiste, ashtu siç është theksuar në kongresin e jashtëzakonshëm gjatë periudës së vjeshtës. Po, na mbetet të informohemi për gjithçka ndodhi atje brenda me anë të rrjeteve publikimeve në rrjetet sociale të kryeministrit e jo vetëm. Blerim, faleminderit shumë për informacionet, do të mbetemi në kontakt për zhvillimet më të fundit sigurisht.